Gjithkyshka trim në Pokrovsk të Donjecku të shkaktua nga dy raketa ruse. Ato goditën e rësir, pas bardhur mirë hëna kur pothuaj se gjithë banorët Ukrajinas ishin në gjumë. Shpërthimet morën jetën, e së pa kushta civilve të rrisa rreth 70 tjerë u lënduan. Punonjësit emergjent të shpëtimet ende po vazhdojnë të kërkojnë për të mbjetuarit të tjerë. Guvernatori i Donjeckut, Pavlo Kirilenko, deklaroi se raketat ruse, pos që dëmtuan ndërtesa shumëkatshe, shtëpi, hotele, restorante e dyqane, bën rrafsh me tokë, edhe ndërtesa institucionesh. Sulmat që nuk kanë të ndalur ndaj civilve kanë acëruar presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelenski. Operacja w Pokrovsku, Donetsku oblast. Raketat Iskander shënjestruan ndërtesa të zakonshme banimi, të gjitha shërbimet tona po punojnë në vend. Fatkeqësisht ka viktima, ka të plagosur, ngushëllimet e mia për familjet dhe më të dashurit e tyre. Prandaj e uzotua se do të rris prodhimin e armëve dhe municioneve për të përmbushur kërkesën e luftës së tij të vazhdueshme me Rusin. Kompleksi ynë mbrojtës industrial do të arrijë nivelin e kërkuar nga shteti. Ukraina e ka këtë forcë. Shtabi i përgjithshëm i ushtrisë ukrainase tha se po vazhdojnë kundër ofenzivën ndaj forcave të Vladimir Putin në juglindje të shtetit, në provincën e Zaporizhjes.